Mirë mëngjes të gjithëve, sot jemi këtu së bashku me kryetarin e kuvendit dhe kryeministrin e vendit, që sërish në emër të popullit të Kosovës të shprehim mirënjohjen tonë të thellë dhe përkujtimin tonë të përjetshëm për kryekomandantin Adem Jashari dhe gjithë familjen Jashari, të cilët personifikojnë sakrificën më të lartë njerëzore që ka njohur historia jonë. Epopeja UÇK-s është epopeja e krenarisë së popullit ton, është epopeja që ka rikthyer dinjitetin e shtetit ton, e mbi të gjitha është epopeja që simbolizon lirinë që e gëzojmë ne sot. Prandaj, familja Jashari do të mbesin për jetë udhërrëfyes për brezat e tanishëm, por edhe për brezat që do të vinë pas nesh. Si që shihni jo vetëm tani për gjatë epopes, por në periudat ndryshme të vitit, kemi fëmijë nga shkolla anë e këndë Kosovës që vinë këtu jo vetëm për të mësuar për historinë e Kosovës, por mbi të gjitha për të frymzuar me shembullin e familjes Jashari, me trimrin dhe guximin e tyre dhe me vetë faktin që ata ishin të gatshëm të japin gjithçka në mënyrë që sot Kosova të frymojë lirë. Lavdi për jetë komandantit Adem Jashari dhe të gjithë antarët të familjes Jashari si dhe të rënve e të gjithë dëshmorëve të tjerë të UÇK-s. Jemi këtu në prekaz bashku me presidentin e vendit, kryeministrin, deputetët, ministrat edhe shumë qytetarë që t'i bëjmë nderimet tona ndaj sakrificës së familjes Jashari. Pa dyshim që në të gjithë historinë tonë, së bashku me luftrat e lavdishme të Skënderbeut edhe lidhjen e Prizrenit, sakrifica e Jashareve dhe lufta e ushtrisë shënimtare të Kosovës përbëjnë ndërngjarjet më të rëndësishme për vedijen tonë kombëtare. Kështu që nuk është e rastishme pra që të gjithë qytetarët shqiptarë, kudo që jetojnë, nga të gjitha anët e botës, vinë dhe përkulen para varrëve të Bacit Shaban, Ademit e Hamzës dhe gjithë familjarëve të cilët u flijuan për lirinë e fëmijëve tonë. Prandaj, përsa kohë të ketë popull shqiptar, kombi ynë përsa të ekzistoj, gjithmonë do të jetë një vend ku jo vetëm përkulemi, po vazhdimisht edhe gjejmë frymëzim dhe patriotizëm se si të mbrohet vendi e se si të ushqehet liria. Lavdi! Në prekazin heroik dhe historik, kthehemi edhe rikthehemi që të kujtojmë dhe përkujtojmë çmimin dhe rënjët e lirisë të cilën e gëzojmë. Të gjithë dhe se cili duhet të vinë në këtë vend që të mos harrojmë dhe që të mos devijojmë, që të mos e harrojmë të kaluarën dhe që të mos devijojmë drejt së ardhmes. Vetflijimi, sakrifica, vetmohimi i Jasharajve është epopeja e ushtrisë shërimtare në themelit e çlirimit të vendit tonë, që paraqet edhe dhëmbje e krenari, por edhe besë dhe shpresë për shtetin dhe popullin tonë. Me përkulje respekti dhe me ndjenjë admirimi, gjithnjë dhe përgjithmonë u jemi falëndërues dhe mirënjohës Jashareve. Lavdi i kryekomandantit Adem Jashari, familjes Jashari, ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe të gjithë dëshmorëve e martirëve të kombit.